subscribe dhe bëhu shqipty që t'informohesh i pari. Ryva Kajtazi. Pas linjes, i rikthehet përsëri kuzhinës, duke përgatitur një rëndër mbëlsira tradicionale kosovare. Ndonë se baklava është një trashëgëmi e vogël gjenerat pas gjenerate. Ryva e pas ka mënyrën më interesante, se si të bëhet baklava. Imazhet që kemi për cilën nga ryva, tregojnë punën e përkryer që ka bërë ajo. Nën e dy fëmijëve dhe përsëri po gjen kohë të mjaftueshme për të përgatitur edhe mbëlsirën më të shëshme. Është e shëshme apo jo? Nga pamja e parë, duket që edhe përmbajtjen e ka shumë të mirë, jo vetëm nga forma interesante. Shqipfy përkozon artistën për punën e saj të palodhur, se duhet i ketë mbëlsuar antarët e familjes.